Vazhë. Mi Opa. pat lëvam të ti, na të stu kërë më pat ka shuqë, ata e një. O, ai ki ala këto dha në fund? Po, jo, po këto bashkë që janë, a vidi si pak dham të kalit do këtë i thoi, pa i gare tash. A i kja loa? Qive, cëll? Që janë 4 të fundit, nuk e ti që shtonë në Shqip. Ha? Dhe më balë, jo be. Allah ma o ba. Dham i pjek, a, dham të pjekuris. A i kja loa? Unë jam pjek, ma ti. Po ti je pjek, po dham të kanë pjek ti. Po gjermanisht për di që i thojnë, a më shqip nuk e disha, se këti kanë ka 4, dy nalë, dy poshtë. Hej, unë e një ka... Buj, nga me njaj, nga me loja. A ne hajde, të muje dhe të tëngë. Lujt i kejtë që. Se më rëtë lujta? Mos të njëmi tash me mujtë, vesh për i nati. Kjo për më duke të kejtë si ata djem që më bëjshen, hajde për në foto se i pëlqenë nëse. Unë e foto me bojnë kam thonë vesh njënës. Edhe ajo u konë Elvana Gjata. Bëllë këngëtare e furtë. Mosërimi që lojnë e fundit me morë, se si ta morë me qëtë loj, e mojnë a këta dhe në sabat që të live. Ka dalë se dhe na kënë me... Qishë rion? Mas ma ke ledzu te një tube atë më nësërë gjauta, i të thonë Elvana Gjauta. Mësore gjata, ku e gjithë këtë e mërë? Ate e këmë bo, se unë jam me karirë këtë gjanë altë. Më falë, ku qënë rrugë, ka më thonë apo me bo foto. Unë e thamë, për në në tonë, e? Unë e thamë për Instagram. Mushë, me di që apo gëksaj. Pesa. Mizot, ljule, ka... Qa po gëksoj, kalëzëm? Qysh? Qa po gëksoj, që tash? Origin. Jo, vë... Oh, hongra vëtë zinj me pasharër. E, guglu që këtë mjetë në fit, por zinë live, qa kina botë të kisha. Imona, cool. Qish me vozim e kjo me? O, ishe ton live me mu porzit, ishe dik të kish e të mjetin fyt e bëjsh atë qështu e im shesh atë qështu më ndoll vuja azime e së më dil kepi uje pështu vatane që kanë bë njerëzit të kish me mu e kjo me angre live vuja? Po për në live angra? Nuk më ngërë jashtë kamerës, edhe të ne unë që shtë të full, e bëne dikush një komend, tha speci mësht me mirë shumë, mu mështinë me kirë, e tja njësa me kesh me guglëzim vës, ndoj, vish kërë më jetë e fetë. Për të pas ka ndalë për unë ato vo. Ja, për unë që më ka ndalë. Këku. Ato vojët janë konë bio, a ki pulla një me? Sko më vetit që? Unë e kam shiti dhe vodzine, kush jeni të interesun? Unë me ki pulla? Unë e kam... Po, ku vinë vët pa pulla? Ma vët, vinë për super, më për market. Po, me po zhjo vët pa pulla. Lop ki e dit. Rëdhi a ki? E kina pos për skina. Pas ka cof. Ose kini shqit. Ska? A si qura kini? Po, janë i farë quron, në që shtu diska. Në moni ata në shpja qka? Po dhe kina? Kolja ki? Jas po më vindë se... Shuj se ta kleta mojt e të me dy. Shuj se përmë bëjnë kolli se e one përdo një princ. Mi e shte mreqe.
uje a pjeta ngrenjët. Qëve që të përësht? Ngrenjët a pjet? Qive? Uje në që e këndorë, a pjet a ngrenjët? Sugër për dush me thonë. Që si për që e mua beti, se e di se... Po pijet, uje, pijet. Që për ngrenjë atëre? Qysh për ngrej. Kure e ditëm në dhejta. E ditëm në dhejta, menove i lezove komente që me këtë i përgjigje. Jo, vëllori, si formata komentet negative. E kuse, aho e ta pijet. Po, normal. Bua? Po, normal që hahet kose. Po, ti kuke... Njëri pa vëzneh, pa kujtur, të këke. U pijet kose, që ajto fëmë të balitë? Qësh pijet kose? Qash të pijet? Na, ka përmi. E, s'kom vajt një me të sënë këngëtare nga ma shumë ti. Fatë mire breqonin, a? Ma më të verallëtë. Përni me! A i ka dhe ikë mëne? Nije bre... Me muzikë po menoj. Hej, njerë një me orime, budalicja. Shloja bardhin, jo pja shloj butën. Njerë zi uroj në gushtli me familjas Abdyl Mzio. Gushtli me edhe... Shala zëte ka që në gjenet. Prejnë guslime. Una? Mu më ka kalzu, më kalzu i kunota jeme. Tane e mësa ne je poshë edhe në TikTok. Shumë më dhimët edhe muë. Më kalzu në si më duke që kishë posë një smuj. Më rrëves edhe një gruë që kishë kikil dikush me më të arku. Veç të idej i këtjinja. La katastrofë, bo. Mora vesh që ishë praptu një aeroplan. Paj me... Spola. E, bre, kom një kushi, kom më leja! Denis! Kom më leja, kom një kushi, ki është me men pak... Komim fillim...